Pas protestës masive të organizuar nga opozita pas ditën e sajntes, ka reaguar dhe presidenti Meta. Kreu i shtetit e cilësoj manifestimin pa i më të bukur të një shoqëllje të gjallet të një demokracie në veprim. Uroj që zëri qytetarë të dëgjohet dhe kuptohet si duhet duke nëzitur logarithëni në të gjitha nivellet, së bashku me marin e përgjesive si detyrim ligjor dhe një kosisht politik, shkruan Meta. Presidenti gjithashtu përshëndet qëndrimin e partiz demokratike në mështetit të nisës së negociatave, si dhe të forcimit të bashkëpunimit rajonal në kuadrë të procesit të Berlinit.